Medvedev na fillim kur kem hotel thanë se kemi shmeshku në opera dhe na se lidhshim me këto çka lidhe me futboll diçka po. Sot kur kemi mri këtu edhe mas nuk e kemi ditë kur gjo, ka qenë fantastike. Nuk besoj që asnjëri prej neve ka ditë se do të jetë kështu. Shumë tepër bevasi e madhe. Gjithve që do më thonë janë konë me organizate me këtë. Sunë flasë po mdrillët edhe zani se na nuk kemi friti shka që tu jemi befasu. Të duke befasia e tebe. Ishte super, sepse për krajnë e këtyre e njekëm gjithë mund, do më thonë, në medjat sociale. Qaj muzika klasika apo mërzitët? Pak edhe pej drita kem duke fjetë, po pastaj dardanet e vezën ato dhe u boja është zakonisht mirë. Frikë më të madhe që kom pas ka qenë ajo me majt sheftas, në më të befasti e lojtarve, edhe do të bëhem një profesionale, që faktikisht dyja të realizum shumë.